Autoriteti kombëtar i ushqimit blokoi të shtunën sasi të konsiderueshme mishi dhe penalizoi disa subjekte duke i mbyllur. AKU zbuloi se brenda një furgoni madhrash transportoi 65 kg mish për konsum njerëzor në kushte as pak normale. Vetë drejtuesi i mjetit ka pranuar se kishte për ta shitur. AKU blokoi makinën, sekuestroi mishin dhe gjobiti me 300.000 lek subjektin. Po kështu gjatë inspektimit të një restoranti në Tiranë u gjet dhe u sekuestrua 21 kg mish keci pa vul dhe certifikatën veterinare. Ndaj subjektit u vendos masa e gjobës 200.000 lek dhe u sekuestrua mishi. Ndërsa në një dyqan tregtimi në Paskuqan u konstatua 198 kg mish pa certifikatën veterinare dhe vul. Për këtë arsye AKU vendosi një gjobë prej 300.000 lekësh për pronarin, si dhe konfiskoi produktin, po ashtu u bllokua edhe një frigorifer si dhe veglat e punës. Aksione kontrolli që janë finalizuar me bllokime e sekuestrime ka pasur edhe në Fier, Vlorë, Gjirokastër.